Për këtë zhvillim, por edhe të tjera, ndajmë një bisedë sot me zotin Dritur Arifi, analist, njohës i mirë i zhvillimeve politike në Kosovë. Mirë se vjen, kënaqësi që rikthehesh në dysenën, zoti Arifi. Përshëndetje, faleminderit. Dhe për ta nisur nga lajmi që sapo pam, një fitore e vogël ajo që ndodhi një ditë më parë në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit në OKB, kur nuk u pranua kërkesa e Rusisë për një seancë të jashtëzakonshme për bombardimet e NATO-s në Kosovë, edhe pse Rusia e tha përmes ambasadorit atë se çfarë do të thonte, apo Perëndimi nuk mundi të dëgjonte akuza për një vendim, jo vetëm të 25 viteve më parë, por për një veprim që u mbështet nga thuajse e gjithë bota në vitin 99. Jo, shikoni, viteve të 90-ta politika jashtë me vendeve perëndimore, së bashku me SBA-n, ka qenë politikë e bazuar në humanizëm, pra faktori njëri ka qenë në qendër të politikës së jashtme. Mos harojmë, kemi pasur dy dështime të mëdha, po themi të civilizimit njerëzor, siç është rasti i Srebrenicës dhe rasti i Ruandës. Dhe një farë mënyre Perëndimi e kuptoj që është e mjaft, që ka është mjaft, është mjaft. Pra prandaj edhe Perëndimi vendosi që në Kosovë të intervenoj, pikërisht për shkak të humanizimit të politikës së jashtme, pra edhe intervenimet e NATO-s janë quajtur intervenime humanitare. Pra nuk ka qenë qëllimi që ta shkatërrohet një shtet, por qëllimi ka qenë që të pengohet një gjenocid ndaj një etnie. Dhe për këtë Perëndimi është krenar dhe bota civilizuese e ka kuptuar, domethënë, rëndësinë e atij intervenimi. Nëse sot e krahasojmë, shikoni për shembull për çka qëndron Rusia apo Kina apo vende të tilla, për çka qëndrojnë? Domethënë, këto vende nuk kanë politika e tyre jashtme, nuk është humane. Pra politika e tyre jashtme është shumë vetëm ekspansioniste, dhunë dhe pushtime apo kolonizime. Pra nga ky këndvështrim i sotëm mund ta shohim Rusinë se çka po bën në Ukrainë apo intencat e Kinës se si janë për rendin e ri, se si do duhet të dukej nga këndvështrimi kinez. Pra këto janë dy vende të Këshillit të Sigurimit që kanë politikë të jashtme krejt ndryshe nga bota perëndimore. Andaj edhe këto betejat nuk do të përfundojnë derisa të kemi kësi qëndrime kundërthënëse mes veti. Por bota perëndimore e ka vendosur që edhe sot realisht politika e jashtme të jetë më humane. Pra, siç është rasti i Ukrainës, ku Perëndimi po intervenon me çdo mundësi që ta shpëtoj Ukrainën nga një pushtim rus, po ashtu edhe në Gaza Perëndimi në një farë mënyre po lufton që ta ndërtoj një balans mes dhunës dhe viktimave civile. Kur Rusia shpërthen kundër Kosovës në mënyrën se si ndodhi një ditë më parë duke thënë luftëtarët e UÇK-s janë banda kriminale, si perceptohen nga ju? Që atë se çfarë ka ndodhur në 99-ën e keni parë me sy tuaj, e keni përjetuar vetë. Dhe kur sot quhen bandë kriminale, për më tepër e thënë nga Rusia, Kina, apo edhe Serbia përmes Rusisë në OKB, çfarë ndjeni? Absolutisht, atë që kjo po e tregon atë që e thash, sepse vende si Rusia, Serbia, Kina ende kanë politikë të jashtme antinjerëzore. Pra, në një farë forme tjetër, bota është ndarë në dysh, po themi. Kemi një botë, si po themi, bipolare në këtë aspekt. Pra, Rusia, e cila po justifikon dhe po tenton që në përmjet rastit të Kosovës të përfitoj vetë. Pra, kjo është esenca. Dhe pikërisht në këtë rast, Serbia e din që vendi që mund të humbë më shumë në të ardhmen është pikërisht vetë Serbia, sepse nëse Rusia e gjen një marrëveshje me Perëndimi për Ukrainën, do të thotë edhe një marrëveshje për Kosovën që do të mund të kemi në Këshillin të Sigurimit. Dhe prandaj Serbia nuk po ndihet mirë. Dhe kjo po tregon që politika globale po vazhdon të ketë fërkime në vende të vogla për shkak të zonës së influencës, por megjithatë njerëzit duhet ta kuptojnë që vlerat demokratike, paqja, drejtat e njerëzit janë mbi të gjitha më të rëndësishme se sa një po themi një intervenim që ka ndodhur NATO, sepse kjo po e dëshmon tash që intervenimi i NATO-s ka vendosur paqe në rajonin e Ballkanit Perëndimor, duke u nisur nga Bosnia-Hercegovina dhe Kosova dhe më gjë. Dhe forcat e errta që kanë mbetur ende në pushtet, po mundohen që ta errësojnë gjithë atë politikë humane që e ka ndërmarr NATO gjatë viteve të 90-ta. Zoti Arifi, për të gjitha asaj se çfarë ka ndodhur në ditët apo javët e fundit, përfshirë edhe atë seancë të djeshme në Këshillin e Sigurimit të OKB-s, sa afër apo sa larg e shihni sot Kosovën nga partnerët e saj? Flas për Brukselin dhe Washingtonin, këtu nuk përmend vetëm atë që cilësohet shpeshherë si
kokforcia Albin Kurtit për balë presionit ndërkombëtar, si për çështjen e dinarit, për cilën asdje nuk pati dakordsi, por në përgjithësi, për ato që Kurti thotë se e bën për të ardhmen e qytetarëve të Kosovës, por që Vučić apo edhe të tjerë e quajnë edhe si sfidë vazhdueshme të kryeministrit të Kosovës. Me çfarë përballet Albin Kurti sot, edhe në raport me partnerët pra? Unë ndoj që Albin Kurti për përbalet vetëm me vetë vetëm. Asgjë nuk është duke bërë, asgjë sepse përbalja me perëndimin është sa që pa kuptim nga njerë, nga shumë aspekte, kjo person nuk mund të kuptohet se çfarë politike po bënë, pra realisht nuk ka politikë fare, sepse po ne pikërisht tash folëm çfarë beteje po bëhet në qëllën e sigurimit për Kosovën, ku Kosova asë është faktor në këtë rast, sepse po flasëm për fuqi të mëdha. Dhe një kryeministri një vendi të vogël duhet di se si të notoj në politikën e jashtme. Dhe për fatkeq zoti Kurti nuk di të notoj. Këtë ka dëshmuar historikisht në shumë raste, si në rastin e Rambujes, rastin e Pakos Ahtisarit, pra është e pakuptim politika konfrontuese e tij me perëndimin. Është në sens as diplomatik as ekonomik nuk ka sens, sepse realisht çdo protestë që do duhet ta bënte qeveria e Kosovës do të ishte gjithmonë fitore. Pra edhe rezultati i dinarit dihet, pra është fitore e Kosovës, por është vetëm çështje kohe. Pra ne jemi në atë lojën shtesë dhe rezultati shumë i thellë për Kosovën, por ne nuk po dim se si ta menaxhojmë këtë kohën e mbetur. Ky është problemi i zotit Kurti dhe qeverisë së Kosovës në këto vitet e fundit, pra një konfrontim i panevojshëm dhe i palogjikshëm në shumë dimensione. Po sfida ka zoti Arifi Albin Kurti së brëndshmi dhe së jashtëmi, ti argumentoj dhe ti marrë me radhe. Para është kufiri me Serbinë, ka një kërcënim vazhdueshëm të sigurisë së Kosovës dhe Vučić e tha me zë dhe me figurë, do presi momentin më të mirë për të lëvizur. I qartë ishte edhe dje madje, kur tha se nuk do të ish dorë asnjëherë nga Kosova. Dhe zoti Arifi, çfarë mund të bëj, me qënë se folim pak më parë edhe Washingtoni dhe Brukseli, kur kërcënimet të tilla vazhdojnë të përsëriten nga ana e Vučić për Serbinë, ndërsa zoti Escobar i kujton edhe në këtë situatë Kosovës dy kushtet për antarësim në Këshillin e Evropës. Pra, edhe Kurti nuk e ka fort të lehtë. Po për shkak se ka komplikuar punën, shikoni, nuk po e marr në mënyrë hipotetike. Po mos kishte qenë NATO në Kosovë, çka do ndonte? Ra shumë e thjesht, do të bërë pytjen edhe kush i paguan këta ushtarë, to kush e financon NATO në Kosovë, jo qytetarët e Kosovës, jo taksa paguësit. Pra ndaj politika kërkom balancim, pra nuk është krejt bardhëzi si që po të dëshirojmë, ne të shojmë. Dëshirë atë në diçka tjetër, mundësit dhe real politika është krejt diçka tjetër. Pra esenca është Serbia që nga 99 nuk ka eqëtor nga Kosova, por kush e ka pytë Serbin, po të ishte pytur Serbia, NATO besoj që nuk do të bombardoj të Serbin. Pra ndaj këto e një justifikime jo të qëndrushme, sepse Serbia realisht është e vërtet që aja prej gjithmoj një moment për të sulmuar Kosovën, jo vetëm ushtarakisht, po dhe politikisht, ekonomikisht, çfarëdo varianti, por kjo nuk duhet të ishte çështja, sepse derisa ne e kemi një politikë të koordinuar me perëndimin, që nga 99 e këndej, dhe nuk besoj që në asnjë variant Kosova ka pësuar humbje. Ato që Kosova duhet të bëjë, dhe njërë thash, krijimi i balancave edhe brenda Kosovës, do të ndihmon të Kosovën dhe jo Serbinë. Prandaj, Serbia bën zhurëm që për të qëndruar në status quo, pra për një gjendje të pasgjidhur, sepse edhe perëndimi dëshiron garanta që Kosova do t'i respektoj të gjitha rregullat për të cilat perëndimi ka rrezikuar shumë, sepse edhe perëndimi ka rrezikuar me intervenim. Shikoni sot si po mirret një shembull se si intervenimi i NATO-s i ka ndryshuar rendin botror realisht, apo po themi nga sistemi vestfalian, mos ndërhyrja në punë të brendshme, jemi në një sistem post-vestfalian pikërisht për shkak të intervenimit në Kosovë. Dhe tash Kosova nuk mundet t'i tregoj perëndimit se si duhet të bëhet politika jashtme. Por këtë ja tregon Vučić, se edhe dje shkoi shumë larg duke akuzuar Bashkimin Evropian se po bën lojë të dyfisht me kryeministrin Kurti, kur në fakt prej kohësh lojën e dyfisht sa në Moskë, sa në Bruksel po e bën vetë Vučić. Vetëm ne i shojmë këto zoti Arifi se duhet shkundur pak Aleksandar Vučić se këtë lojën sa me Moskën, me Pekinin, me Brukselin, po e bën qëllimisht dhe vazhdon të përfitojë edhe financiarisht. Absolut, kjo është qëllimi i Serbisë. Pikërisht këtë që po tentoj është qëllimi i Serbisë që të luaj në disa karrika. Por qëllimi jo nuk duhet të jetë aty. Kjo është esenca. Qëllimi jo është që ne të qëndrojmë në një, po themi në një linjë me perëndimin. Dhe tregova në një rast kur kemi humbur. Pra kjo është esenca. Kur Kosova ka humbur, kur e ka ndëgjuar perëndimin. Në asnjë rast, mos harrojmë
politikat populiste mund të jenë të mira për momentin, të duket një patriotizëm i madh, por ato nuk e zgjidhin problemin. Prandaj mendoj që Kosova si shtet ka përgjegjësi për pakicat të cilat gjenden në Kosovë. Normalisht Serbia po e turbullon ujin me qëllim që të dukemi ne kinse po i cenojmë ato të drejta, gjë që nuk është e vërtetë, por kjo është aspektin teorik, në praktik ka probleme sepse edhe ne duhet që të lëvizim nga kjo via nga pika A në pikën B e tutje. Lëvizja është që shikoni, zoti Kurti para disa dite e mor një vendim shumë të vështirë, por të duhur pra çështjen e tokave të manastirit të Deçanit. Dhe gjithë dim çka ka thënë, por nuk është esenca aty. Mendoj vendimi ka qenë ndoshta jemi edhe shumë vonë, pra ne nuk mund të sillemi në mënyrë antikushtetuese për shkak se janë në pyetje serbët dhe të sillemi në mënyrë kushtetuese për shkak se janë pyetje shqiptarët. Një shtet ligjor, një shtet me frymë perëndimore demokratike nuk bën këso, po themi këso lojrash. Prandaj po them që çdo gjë që respektojmë, që ka të bëjë me kushtetutën e Kosovës, asnjëherë nuk besoj që dalim humbës. Vučići është person i humbur, ai çdo betejë ka humbur, dhe çdo betejë do ta humb, sepse Vučići nuk ka potencë as ushtarake, as ekonomike për ta mundur Kosovën, kuptimin për shkak sepse ai ballafaqohet realisht me perëndimin për Kosovën dhe me Kosovën. E kuptoj. Megjithatë, ka një aftësi diplomatike të trashëguar më së miri ndoshta edhe nga koha e ish-liderëve të ish Jugosllavisë. Megjithatë, zoti Arifi, dukshëm Aleksandar Vučić ka të vështirë të vendosë presidenti i një vendi që aspiron të jetë pjesë e Bashkimit Evropian dhe meqense ka nisur të qarkullojnë emra për kreun e ri të qeverisë së Beogradit. Pas Ana Brnabić, tashmë në krye të kuvendit, po qarkullojnë plot emra të gjithë besnik të Vučićit për kryeministër. Ivica Dačić, i pari, edhe pse ne e menduam jashtë qeverisë pas zgjedhjeve të dhjetorit, sepse Vučić nuk kishte nevojë për votat e partisë së tij për të formuar qeverin, dukshëm shpërblehet nëse zgjidhet nga shefi diplomacisë serbe në postën e kryeministrit. E dyta, ministri serb i mbrojtjes Miloš Vučević, dhe i treti Marko Djuric, ambasadori serb në Washington, i shumë përfolur javët e fundit për takimet apo edhe marrëdhëniet e tij, pse jo edhe të biznesit me Milan Radojčić. Çfarë tregojnë këto tre emra për secilin prej tyre, nëse nesër janë në krye të qeverisë së Beogradit, por edhe për mënyrën e përzgjedhjes së tyre nga vet Vučić? Të tre emrat janë të njëjtë, si me qenë Vučići, si ata nuk qon peshk, por i treti për nga rëndësia dhe për nga zhdërvjellësia, ndoshta nuk do të ishte i përshtatshëm për ne, për zotin Gjuri, sepse ka krijuar një rrjet të madh edhe në SBA dhe në farë mënyre është person i cili nuk ka tur për asgjë. Dhe në politik, personat që nuk kanë tur për asgjë mund të deportojnë shumë thellë, pra kjo do të ishte jo që do ta dëmtoj Kosovën shumë, por mund t'i vështirësoj, po themi, procesin e dialogut. Po si do të qoftë, kjo nuk është vendimi jonë edhe ne nuk mund të ndikojmë se kush do të jetë kryeministri i ardhshëm i Serbisë. Megjithatë, mund të parashikojmë marrëdhënie që mund të ketë nesër qeveria e Kosovës me të. Por mos harrojmë zoti Gjuri që është njëri po ashtu i shantazhueshëm, sepse vetë fotografia e tij me zotin Radojčić në farë mënyre është person i djegur, edhe nëse bëhet, ai do të jetë i shantazhueshëm dhe në farë mënyre i ndëgjueshëm ndaj perëndimit. Shikoni, pavarësisht që neve po na duket në sipërfaqe që Serbia po privilegjohet, por avancimi i Kosovës në këto muajt e fundit po tregon të kundërtën, që perëndimi po dëshiron Kosovën në heshtje ta avancoj, por ne po bëjmë zhurëm, ne nuk po e kuptojmë diplomacinë. Prandaj zoti Vučić është, po themi, është atë shumë i natosur në perëndimin, në thojza, sepse edhe ai e di realitetin se ku do të shkojë i gjithë ky proces. Prandaj mendoj që ne vetëm duhet që të lëvizim në vijat e trasha politike për të cilat jemi të akorduar me perëndimin që në 99-ën. Dakor, në fund për jo më pak e rëndësishme, me qënë se pas pak edhe bisedën do të është vendos të këshvillimet politike të Prishtinës. Kurti dhe opcioni zgjedhjeve të reja në Kosovë, zoti Arifi, opozita ka mungul për të çuar vendin e zgjedhje, duke sjellë sinjale se edhe këtë herë qeveria nuk do ta çojë deri në fund mandatin e saj. Është koha kjo, zoti Arifi, edhe pse vetë vendosi të akordsohet me kryetarin e kuvendit, zotin Konjufsa, që edhe me sironishtë të opozitës, zgjidhni se kur i doni zgjedhjet, në verë apo në vjeshtë. Por si mundet një qeveri që flet për mirëqenie, për arritje, për rritje ekonomike, siguri, rritje të mbrojtjes, të dakordsohet pas presionit të opozitës për të çuar vendin drejt zgjedhjeve të reja? Pra, nëse qeverisë mirë, pse duhet ta pranosh të shkosh në zgjedhje të reja? Absolutisht shumë e saktë, por qëllimi mendoj që problemi më i madh te vetëvendosja është që ata nuk e dinë se si do të shkojnë e gjithë politika globale në vitin 2025. Pra, sidomos nëse në SBA mund të vijë zoti Trump prapë si president.
dhe një farforme, kjo është e para. Por e dyta është më rëndësishme se arsyeja e parë është që vendosja nuk po dëshiron që një farforme ta zbatoj marrëveshjen franko-gjermane apo respektivisht asociacionin e komunave serbe. Dhe kjo mund të jetë një, po themi, një exit strategji, një strategji dalëse që shkojmë në zgjedhje dhe mandej pas zgjedhjeve shohim. Mirë po, letra e dërguar nga tre krerat e shtetit raportuese së Këshillit të Evropës po tregon qartë që këta e kanë vendosur me zvatu marrëveshjen franko-gjermane në mënyrë unilaterale. Por kjo që kjo është shumë në rregull, por problemi është kjo letër vlen vetëm për Këshillin e Evropës, jo për publikun kosovar apo për militantët e VV-s. Dhe kjo është problemi që mendoj pse ndoshta VV-ja ka kalkuluar që nëse shkojmë në zgjedhje në tetor, eventualisht, atëherë do të ishte pozitive sepse asociacioni do mbetej, po themi, në sirtar dhe tek kur vjen në qeveria e re vetëvendosjes, nëse do vije, atëherë do shohim dhe si do e bëjmë. Pra kjo është krejt, po mendoj, e loja e vetëvendosjes që të ikin premtimit të cilin e kanë dhënë më herët dhe edhe në zgjedhjet e ardhshme që mos ta premtojnë asociacionin në asnjë formë. Dakor, shohim se çfarë do të ndodhë në vijim. Zoti Arifi, si gjithnjë kënaqësi biseda me ju, shpresoj të ritakohemi shpejt. Ju lutem, ishte kënaqësi.